Pjesa e katërt dashurmish, një mikesh speciale na bën vizitë tek e diell. Klodi Shala. Dhe do të bëhet një surprizatim me Bender Hemin artistik, se di që i dashuri im, kështu që e di që njiheni. Ja kam shumë xhan. Dhe nga që Beni mori, kjo është gjitha jashtë skenarit si çdo gjë që bëjmë tek e diell. Mori vesh për prezencën tënde, tha kam një ëndër në jetë. Di që Klod Shala në këtë lojën me Crown ja ka ullë gjithë burrave. Do duhet të aprovoj vetë. Unë kujtoj se të qëndra. Ja ka që ka dëshire. Ka që qenë. Sa i do iki se ka që faqen, këshu që ka për një Klod Shala da shumish me një nga të lojra. Klod Shala nuk mundet mos ma ullë mua. Nuk e ti. Klod Shala është një riu... Ti si e keq. Sportiv. Ti si e keq për këtë gjë. Ska në si. Letë një si sfida. Bo. Klod Shala është sportiste më mburi. Dhe t'ja për një punë qëmë. E që e vërtet dhe jo? O berë, që e vërtet dhe jo? E ule vërtet dhe... Në tërkidje për Bender Hemin, mi këntojnë të këshim të këtë djel, urojnë suksese në një zemër. Suksese. Dere më suksese, falem derit. Suksese. Një do në tërkidje për Bender Hemin.